Bera Trakovica ka vajzën në klasën e 3 në shkollën filore Mihail Grameno në Fushkosov. Gashtatori vajzës së tij dhe nxënësve të tjerë të klasave nga e para deri të e pesta u është ndryshuar turni, nga paraditja në pasdite, e po ashtu janë dërguar në aneksin 1 të shkollës. Rakovica, që është përfaqësuesi i prindërve të klasës që vjen mësimin vajza e tij, është prejur i shqetësuar për sigurinë nxënësve. Na jena të pak nashën, për arsye se për shembull vajza ime vjen mësimi për orës 2:30 deri pas orës 6, do të thonë 6:30 dikon e përfundon mësimin, deri sa dalin jashtë, po bëhet ora 7. Edhe në ora 7, pas 2 muajve, është terë. Me ndryshimin e orës, mandej bëhet shumë terë, fillon më bëhet terë prej orës 5. Edhe kush garanton që fëmijët tonë nuk kanë me u sulmu prej qenëve, ose s'kanë me u shkel prej naj veturës, në mëromi të vonë. Jena jashtë zakonisht shqetsu. A e ka vlerësuar të padrejt vendimin me që, si pas ti, kjo orar nuk është i përshtatshëm për moshën në nxënësve të klasave 1 deri në 5. Na e dina që të rriturit mund me u thu dhe natën, dina dhe qysh më mbrojt, që besa mund me vrapu edhe ma shvet, me ike dhe pe qenëve, janë ma të vedeshëm komunikacion, i din shenjat e komunikacionit, din ku dhëtë me hetë, ku dhëtë me hetë, edhe besoj që i shkon ma e kuptushme dhe ma e logjikshme që mi u përshtat të vegjëve, mi u ma të vegjër, mi u përshtat. Përveç ndryshimit të orarit, prindrit ankohen edhe për ndrim të objektit. Dardane Sogojeva, prind dhe asambliste nga radhët e PDK-s në Fushkosov, ka akuzuar drejturinë e arsimit se vendimin e mori pa u këshilluar me prindrit. Shqetësimi unë si prind është transferimi që kam bërë të vojzës, në mënë kemi qenë mi aolin në qender ato, dhe në kanë dërgu tash në aneksin e këtë si përsheni mrapa meje. Drejtori i shkollës Mihail Grameno, Ismet Gashi, nuk pranoj të prononcohet para kamerës, por tha se është duke bërë riplanifikimin e orarit. Koha ka provuar të kontaktoj edhe me drejtorin arsimit në komunën e Fushkosovës, Fatlum Berisha, pra i nuk ishte i qasëshëm gjatë ditës.